ndru dy herë kjo plani urbanistik, ku me plani e ri urbanistik, pronat që kanë qenë të shqiptarëve, aty janë vendosur tash për shembull stadiume ose sheshe publike ku i zhvlefsojnë fare edhe nga prona atyre. Kjo ide ka rezultuar shumë suksesshëm në Medveç, edhe fakti që ka rezultuar shumë suksesshëm në Medveç, tani po testohet me të madhe edhe në Bujanos edhe në Preshev. Kështu që vjen mirë që kohët e fundit është alarmu, pas që edhe Presidenti i Republikës së Shqipërisë në Këshillin e Sigurimit e ngriti zërin, po ashtu edhe zonja Osmani, Presidenti i Kosovës, dhe është mendoj që është një moment i fundit që ne të ngrejmë alarmin, sepse administrativisht është shumë e vështirë për ta dokumentu, sepse ata thonë që këto ligje janë harmoni me ligjet e Bashkimit Evropian. Ne kemi bërë edhe një studim... Por diskriminimi në... Pra, etnit që po i ndjek, është kasi malë, pra, 40 fish më i malë të shqiptarët. Kjo bëth fjallet për Medveç, kurse për pjesën e Bojanocit edhe pjesën e Preshevës, është një teme cila nuk është që sështë e paprekur, është dhe në fillimet e veta, nëse nuk e ndalohet, kjo do të ketë shumë shtirë, sepse me regjistrimin e fundit, për shembol, në Medveç, janë vetëm 14.8% shqiptarë, që a rezultant që me 15% i takon dygjusia në komunë. Duhet jetë më tepër se pas më përqindje. Kurse me këtë përqindje, në vijim, në muajt ose vitet, vijim, Medveçja nuk do të ketë mundësi të ketë asë dygjusine e vetë. Pra nuk do të jetë gjuhë zyrtare Medveç Shqipja më nëse vazhdon kështu? Me censusën e fundit të regjistrimit, nuk janë 15% në Medveç Shqiptarë. Dhe që ka ndodhë, ju i përmendët rastin e promonave me ndrimin e planeve komunale, por pronat që janë të njëzve, shtëpit, dhe që janë pasivizuar adresat, si mund t'i gëzojnë, kush i merë, kush kujdeset për ato prona, ku i t'i takojnë pastaj? Po, kjo zakonisht ndodhë, përshemë, kur ndrodhë plani urbanistik, e i njëftojnë, përshemë, vijat për kace e kundzirin, i ftojnë dyher ose triher personat për gjersë, që janë zotrus të asajnë prone, nëse nuk përgjigjen atëhere ndërmarin veprimet cilë atyre. Por jo, do mështë të shmërit vetëm me ndrimin e planeve urbanistike, po e thëmë në qovë se ka pasur Nailja ose familja Nailjes një shtëpi, pra dhe tash nuk kanë me asë një dokumentacion që i lidhë me të, që ka bëhet me atë pronë? Kjo është një vakume cilë zakonisht në fund ajo pronë përfundon me procedurat tjera administrative në si pasurie komunës ose pasurie e Republikës. Ose tash me këtë pasivizim nuk ke të drejta shtatimin pronë me pagu, dhe rrëdhëmesh nëse nuk pagu në tatim në pronë për një kohë gjatë, shteti kujdeset mandej për ta. S'mundesh me registru pronë. S'mundesh me registru, s'mundesh me pagu tatim, po. Që i bje mbetesh pa pronë. Mbetesh pa pronë, mund të përmes njështë miliona shtëpi, pa të nëshmëri. Pastaj mund të më të konfiskuar. Po, prandaj thash, shteti kujdeset me marrë në pronësit vetën, me shumë gjasë si pas informacionëve që i kam diretash. Zoti Pasharizi, një problematik ka që madhe në një shtetë që aspiron të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian, duke u thirrur se është në harmoni me legislacionin evropian, duke bërë diskriminim të qartë ndaj një etnie, si që po diskutuat në të emision shqiptare. Si mund ndodhë? Po, ashiqare, është kjo që na po e diskutojmë.